إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، Allahun e madhurë falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lutim Allahun e madhuar që të na ruan nga çdo e keqe, nga çdo e ligë, pavarësisht a buron nga vetët tona apo na rrezikon nga jashtë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm. Dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër besimtar, pa dyshim se Ramazani është një ngjarje madhe, legjurën të pashlyshme një jetin e besimtarit. Andaj edhe tema që ndërlidhën me te, janë tema që pa dyshim fillojnë para ardhës e ti, vazhdojnë gjatë këti muajt bekuar, por vazhdojnë edhe pas ti për një kotë caktuar. Dhe nga temat më kuriosore që ndërlidhën me këtë muaj pas kalimit e ti është si duhet tjetë një besimtar pas muajt Ramazan. Nuk duhet tjetë ndryshe pas si kur ka qenë në Ramazan. Rabi Allahut, besimtar, ti përgjigjet thirive të Allahut në vazhdimësi. Mirë po pas Ramazanit me një dalim. Tash me përgjigje është më shpejt. Adhurimet janë më cilësore dhe sasia është e shtuar në krahasim me gjenjët i para Ramazanit. Nga se pa dyshim se nga treguesit e pritjes së mirë të Ramazanit është të shihen gjurmët e tij në ne pasi që ai ka shkuar. Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, nga të afërmit e pejgamberit alayhis salam, një nga dietarët e islamit të mëdhej, ka thënë: unë kam dëshirë të flakt që kur ndokush rrin me mu 3 ditë të shihen gjurmët e kësaj ndaje me mu pas ndarjes me të. Dhe më në kom qef që kur rëndi kush me mu, me mësu të qka për meje. Me marrë një mësim, me u përmirësu në kuptim të saktuar, që të shihen gjurmët se kanajt me mu. Ju në kuptim të lavdatat me mu kanajt. Por dua që t'jem pozitiv, t'jem me ndikim të kënjerëzit. E kjo duhet t'i dëshire ju në vazhdushme. Që kur dikur rëndi me ty, kur dikush është shok i joti, që të dije se kjo është shoku i filanit. Edhe në bazë të sjelljes, edhe në bazë të fjalëve, veprave e kështu me radhë. Nëse Ibn Abbas ka pas këtë dëshirë që të lënë gjurm, atëherë pa dyshim se Zoti Ibn Abbasit është i kënaqur edhe kërkon më shumë që musafiri që ai e dërgon dhe e ka dërguar të lënë gjurmët e ti një të ndonë të përdishme. Prandaj, qëfar gjurmë ka lënë Ramazanit e ti? A do të mbetin këto shenja, këto gjurmë të vazhdushme deri në Ramazan në arshëm, që realisht në gjitha mënyrat, edhe të fjalëve tona, edhe veprëve tona, të sjellive tona, të raporteve me Allahun xhallahu ala, të raporteve tona me zvete, a do të vret të knese kemi kalu në për Ramazan. Kemi qenë agjeruashëm, kemi lexu Kur'an e kështu me radhë. Prandaj gjurmët janë shumë më rëndësi. Çfarë la Ramazani pasi që shkoi? Çfarë morët ti prej tij? Është shumë e rëndësishme. Vazhdimësia në adhurim është vendimtare. Është treguesi kryesor i raporteve të mira me Ramazanin dhe i gjurmëve pozitive që ai ka lënë në jetën tonë të përditshme. Të ndërru dhe zërë, si të vazhdojmë, qëfar udhëzime duhet marrim që ne
të vazhdojmë me adhurime. Së pari me kryen obligimeve. Pastaj me largim të vazhdueshëm nga çdo e keqe dhe ajo që Allahu nuk e don, nuk e pëlqen. Të shtojmë cilësinë e adhurimeve, të shtojmë sasinë e tyre. Në vazhdimësi, në graduale, graduale, mirë, po të jemi vazhdimisht në shtim e sipër. Nga se rrjedha jetës tonë duhet të jetë kështu. Rrjedha jetës duhet të jetë shtim e jo paksim. Aja që paksohet është jeta. Ndërsa aja që duhet shtuar është vlera jetës. Sa ma shumë që tjetën, duhesh ma shumë të peshon. Ti jesh më i vlefshëm, më i çmuar, më i shtrajt. Jo që të kundërta. Njëriu nuk është sikur se disa produkte që sa ma tepër vjetërsohen, ma tepër lirohen, bie çmimi. Jo, besimtari sa ma tepër vjetërsohet, më tepër i shtohet çmimi, bëhet më i shtrajt. Sikur që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i miri ndër ju, më i zgjeduri ndër ju është kush? Ai që i shtohet jeta, i shtohen vjet, por i shtohet bamirësia. Sa më shumë vjet bën, më produktiv, më i mirë bëhet, më bamirës bëhet. E kjo rrjedhje e jetës është normale. Kjo është e kërkuar. Ndërsa Zoti na ruaj me që në kundërta, që rrjedha jetës dikujt juve që ja ullë qmimin dhe është dërësën ma dje dhe nga titullin njëri, por e bën aqë këqë bërës sa njerë të dëshirojnë vdekin e ti. Allah në rujtë. Përëndaj, qëfar rrjedhe do të merë jetë ajon pas Ramazanit? Ka do t'ja majmë? Udhëzimet e fesion që rrjedha jetës të shkanë në favor të shtimit të qmimit tënë, që është më i shtrajt e më i shtrajt, jo në tregun e dunjas, nga se njerës lirë të shesin, njerës nuk din me të vlerësu sa duhet, së është ke rëndësishme? E rëndësishme është se sa po të vlerësën Allahu të bare këtala. Në tregun e ahiretit njësë, ku dëshë për Allah Gjellewala, sa është vlera jo të reale? Sa? Apo rritët kjo vlerë, sa po shtohet jeta në kuptim numerik, e po pakson dit në këtë dunja, apo pëndodhën kondër ta. Kjo është aja që duhet të ndërru vëzër, ta kemi parësysh një mishtë. Kje parësysh gjithmonë, shtoja vetës vlerën. Dhe mënyra vetëme për tja shtu vetës vlerën, në vazhdimësi dhe që rje dhe jetës jetë në këtë mënyrë, është që të jemi të përkushtua në durime. Vetëm besimin Allah në ashtën vlerën. Vetëm punët e mira në emër të Allah në ashtën vlerën. Cilët janë njerëz më të vlefshëm? Njerëz që më shumë ti peshojnë, cilët janë ata? Pejgamberi i Allahut. Pse? Pse ishin me pesha të rënda? Jo. Pejgamberi sa ose ishte i dobët. Pse ishin kaq të vlefshëm? Për shkak të besimit dhe punëve të mira. Pastaj vazhdojnë njerëz që vlerësohen. Ibni Mesudi, një nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një dit ishte hy për një trung të palmës që të merte të vjelte disa hurme. Dhe disa nga shokët e ti në kuptim të afërsisë dhe hajgarës, filluan të qeshin me këmbët e ti që i kishte shumë të dopta. I kishte këmbët shumë të dopta, shumë të hola. Kështu ishte konstrukti ti fizik. Ata nuk e përqeshen, larga saj, nuk u talën me te. Po në kuptim të afërsisë, filluan që të bëjnë një lloj hajgare me të. Ndërsa i dërguari sallallahu alajhi wasallam tha, ju mund të bëni hajgare me të. Mirë, po duhet ta dini se këmbët e Ibn Mesudit në peshorët e Allahut, dhahirat janë më të rënda se kodra e Uhudit, një kodër që e rrethon Medinën. Me çka u bë kaq me peshë Ibn Mesudit, me çka? Nëse e vendosën në peshorët e dunjas, ndoshta s'bën as 70 kg, 60. Por në peshorë të Allahot, peshorë me mira e mira të në lata, avton. Qëfarë bën kash me peshë? Punë të ti të mira, avton. Përëndaj, shtoje peshën me sevape, e ju më ushqim. Shtoje vlerën, së të shtonë vitet, e ju e kundër ta. Përëndaj, nga gjurëm të Ramazanit është,
se rjedha jetës tonë merkahje komplet të kësaj që përmena, të shtimi të vlerës tonë, edhe të shtimi të peshës tonë, por ju në konstruktin fizik, por në aspektin e vlerës të kallahuit e bare gotara, dhe peshës tonë reale, në peshurën e sakt, që si bëhet askujt padresi, ditën kër njerë dalin për Allah të mbanuar. Allahu Gjellewala të në vëzër, në këtë që përmena qartas aludan në surën El-Qari'a. Surja El-Qari'a është surja që fletë për ditë e gjukimit. Ma dje dhe emë në ka të tilë që fletë për njën nga proceset që do të ndodhin ditë e gjukimit. Pëlcitja, do të pëlcet qilë dhe toka, ndarja, bubulima dhe krisme e madhe janë nga emnet e kiametit që të regojnë qëfar do të ndodha ditë. E të ndërullat dhe besimtar, ditë në kiametit, ndryshojnë gjërat. Ajo që ka qenë shumë me pesh këtu, atje bëhet fare pa pesh. Ajo që këtu s'ka qenë shumë për njërë të rëndësishme, atje merë, blirë në ale. Shukone Allah që ka thotë. Këtë Allah që leora për këtë qarje, për citje, kështu mërë thotë, u e te kunu l'gjibalu ke l'ihni l'mënfush. Shikoni, Allahu thot, a dit bjeshkët, do t'jen si kurse pambuku i shprishur. A din kur te mere shprish e gjun era e furfullis, kur far peshe s'ka, absolutisht, pambuku që far peshe ka, në kuptim të dhe që është i shprishur, nuk është i ngjeshur, i shprishur, s'ka pesh, e leviz, puhia me e vogël, fryma me e thjesht e leviz, e bartë poshtë e përbjet, kaq, Allahu thot, pesha e bjeshkve dhe kodrave, në këtë ditë është kështu, o Zot, a ka diçka që ka pesh, a ka diçka që sën leviz, Allahu thot, fe emma men thekulet me wazinu, fe hu e fi ishet i në radhije, e ati që peshore e vjen eron, shikoni, pasi që bjeshkët bon pavler, Allahu thot, ka diçka që është eron, peshorja e besimtarit në punët e ti të mira. Prandaj, a ditë peshorën ti maron se kodrat e bjeshkët, se realisht e Allah i me i vlefshëm se këtë dunjoja, në qofë se ruan vlerën që Allah u ta tha, në besim e punë të mira. E kjo është tjela jetës tonë, shtim i qmimit vazhdushum, të rëndohemi sa ma tepër, po thash, jo në kuptim fizik, po në kuptim të punëve të mira. E kjo arrijet me vazhdimësi. Kjo arrijet duke të reguar gjurmët që la Ramazan të këni. Veç Allahu e din, se një agjërim i pranuar sa e bën një besimtar matron peshore, Zotë e din. Ama shumë, Një Ramazan në strajcën tënde, një Ramazan në bagajin tënd, që do të shpalasër ditë në takimit me Allahu në Gjellë Gjellalu, ku shëdi sa rënë vjenë atë. Shumë rënë vjenë, E mësë lasim për dy Ramazane, tre e kështu më radhë, e mësë lasim sa rënë vjenë namazë e kështu më radhë. Mljeni për fund të ju përgëzaj me këtë hadith që fletë për peshën e rënë, në kuptim pozitiv, që e arrim edhe me ndoshtë adhurime shumë të leta, të thjeshta, po ja që fatkecisht, shpesh herë imi të pavëmend shumë. Muhammedi alayhi salatu wasalam ka thënë: Kelimetani khafifetani ala lisan. Jon dy shprehje, dy fjalë, kelimetani, dy fjalë të lehta, shikoni të lehta në gjuhë. Thaqilatani fil mizan, por janë të rënda në peshore. Të lehta në gjuhë, ama te Allahu shumë trona. Habibetani lir Rahman. E Allahu i gjithë mëshirshëm shumë i dëmë këtë fjallë. Cëllat janë këto? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi la adhim. O Allah, ti i pasën nga gjdo e metë, andaj ty i takon i tërë falëndrimi, dhe ti o Zotë i pasën nga gjdo e metë, andaj ti i madrëshme dhe gjithë fuqishme. Që qëto kush i thëtë, i vjenë rënë peshorja. Nëse të ndërëzër, dy fjallë ka që të leta në gjuhë, po të Allahu ka që me peshë,
sa mund t'jeti qka që është edhe eron pastaj për njerin, e të Allah sa mund t'jeti eron. Përëndaj, javlen që rjedha e jetës unë të merë këtë kahje. Kahjen e rritjes e shmimit, e shtimit të peshës në kuptim të veprave, dhe të dalim më të rëndë se kodrat e bjeshkat e dunjas, ditën e takimit me Allah në të barë këtala. Kërta që në mbetet, edhe gjithë Ramazanit është të kje kërkuar, por vazhdo në tjetë edhe pas Ramazanit. Allah në ruajt nga mendje lehësia, Allah në ruajt nga humbje e vlerës, e nga zhderësimi i dinitet njërzor. Në mëzun që të pajisem me vlera që në bëjnë me pesh, të rëndë, që lojnë gjurmë dunja, ku dhe që të shkelin lojnë gjurmë, por dhe kur dalin nga dunjaja, të ka Allah dalin me vlerë, si kur që Allah u gjallë lewala kërkën nga besimtarët, dhe kështu pikrisht i vlerësaj. Kërkën i falin nga Allahu, nga se Allah është falës dhe është më shiruas. E kulli kauli hadha, wa estaghfiru li wa lakum, fa estaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalus salati wa tammu taslima la khayri khalqi Allahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din. Të ndërruar vëllezër besimtar, gjitha këto që përmenda, padyshim se kërkojnë angazhim, kërkojnë kujdes që të arrihen. Nga kryesore që duhet të kemi parasysh është dituria. Besimtari sa më i pajisur me dije që është me këto informata, e din çka e rëndon tek Allahu, e din çka e vlerëson tek Allahu, e din çka don Allahu, e din çka nuk don Allahu, sa më tepër dije kanë këtë aspekt, është i vëmendshëm kësaj kësaj dije. Aq më stabil, aq më i qëndrueshëm është. Prandaj, të vazhdojmë të kërkojmë dije. Jo në kuptim të aspektit profesional, nga se çdo kush nga ju ka profesion të veta, po në aspektin e kujdesit, në aspektin e vëmendjes, të lexojmë për namazin, sa është i vlefshëm, të dëgjojmë për namazin, e për punë tjera do të jemi shumë më të kujdesshëm dhe shumë më të vëmendshëm. Gjithë të nërgozër, aja që na mundësan që t'jemi stabil si duhet, edhe t'ja rritim vlerën vetës tonë, në atë që përmana, krasë diturisë, është edhe shëqëria e mirë. Nëse rrinë me njerë që i vlerësun këtë sene, edhe ti kemi vlerësun si duhet. Nëse rrinë me një shëqëri që nuk i vlerësun këtë sene, vlerësun një qëka tjetër, për ta më i vlefë shumë je në rrugë tjere nëse je, jo në këtë rrugë. E ke vështirë me rezistu deri në fund. Prandaj shigjen nuk mund ta përzgjedhim me këtë do ta bëjmë. Ndoshta as kolegun e punës nuk mund ta përzgjedhim. Ndoshta as fëmijën, karshi shtëpisë ton kush është nuk mund ta përzgjedhim. Por mikun mund ta përzgjedhim. Shokun që me të e kalojmë kohën dhe kalojmë jetën është shumë e rëndësishme. Prandaj Allahu xhalla wala na tha wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ndihmoni me zvete. Ndihmoni. Vlerësoni punë të mira, inkurajoni kur dikush bën mirë, dhe mos lakmoni punë të këqija, dhe mos inkurajoni punë të liga, nga se kjo i vlerëson të kallat e bare kotala. Dhe e fundit, bëni dua, lutën i Allahun gjëllë u ala që Allahu t'jep stabilitet. Muhammedi sallallahu se mësë shumë t'i lutë për këtë, që Allahu me në stabilitet, e qëndushmëri, e vazhdimësi, deri në fund në punë të mira. Lutën i Allahun, vazhdimisht bëni dua, o zëtë, në mundësa që t'jemi të pajishtu me vepra që na rëndojnë peshorën, jo me ato që e bëjnë të zhvlesuar aktivitetin dhe punë dhe jetën tonë në përgjësi. Jeta është shtrajt, Ibn Hazmi ka thënë, Zotë jemë shiroft, jeta është shtrajt, andoje besimtar, mos prano qmim për jetën përvecë se gjennetit. Gjdo shqitje jetës nën këtë qmim është zhvlesimi vetë vetës, është humbje dhe është huqje. Allah na mundsof që çmimi i jetës tonë, çmimi i kohës tonë, çmimi i përpjekjeve tona, angazhimet tona të jetë ai çmim që nuk mund ta vlerëson askush pas Allahut, i cili paguon me xhenet, e që shumë i shtrejt. Na mundsof të Allahu xhallahu ala që jeta sa të shtohet, na shton punë të mira, të shkarkohemi nga punë të këqija, nga vesë të këqija, e të rëndohemi rënd shumë punë të mira, që kur dalim ditën e gjykimit të peshojmë ngjashëm si Ibn Mesudi. Marrën se kodrat e bjeshkat e dunjas. Allah na ruajt nga çdo e keqe e na furnizoft me të mirë dhe begat e tij. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fuhsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadun Rasulullah.